Po t'i kërkoj 100 euro, a mi gjonë për një javë ditë? Po. Po një javë, po desh 100, 1000, desh 10,000, për ty s'ka problem. Po, a? Ma pëse shumë 10,000, 100, 100 gjami, hajt. Po. U kry, S'ka problem. 100 po mi gjonë. Garantu unë, hajde me. Përshëndetje. O, përshëndetje. Si je, je mirë? Mirë, faleminderit. Jo, që jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, jam sot në sheshin e Ferizajt për një sfidë me t'i dhuru 100 euro në shpërblim. Po, çfarë sfidë është? Sfida është, a mundesh me thirr dikon në telefon, edhe nëse të lajmërohet, m'ja kërku 100 euro borxh. Pasi shpërblimi është 100 euro, do me thonë, po nëse ai të thot po ti jap, ti i merr këto, ati s'ja merr hiç. Po e provoj. A nëse të thot jo s'ti jap asaj, ason. E provoj. Hajde ta shohim. Shpërblimin e ki nga dyqani Leila Shop, personin të cilin ki me thirrë është me shkruajnë L, do të jetë. Pe thirri djalë mundesh- të mingjës, Leotrim. Okej, hajde Leotrimi. Na, hajde të shohim. Djalë të mingjës, e ki ta shohim. Tregoja kamerës, veç numrin në rregull. Është Leotrimi. Okej. A me shlu në telefon a kështu? Po, në interfon she. Allo, Alo, qa bone? Përshëndetje. ja, Po t'i kërkoj 100 euro, a mi gjonë për një javë ditë? Po. po një javë, po desh 100, 1000, desh 10,000, për ty s'ka problem. Po, a? Ma pëse shumë 10,000, 100, 100 gjami, hajt. Po, U kry, S'ka problem. 100 po mi gjonë. Garantu unë, hajde me. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ej, po, hajde, mi Okej, thuj. hajde, kalo mirë, tong, tong. Në rregull. Tha djali migjës, Po, tha djali 100, migjës, 100, 1000, 10,000 t'i gjojnë. Po, që A pi merr çto 100 euro apo shumë ja morr atij 10,000? Po i pi marrë që do, Allah, Athina, e pa da bërë, faleminderit, a? Por nuk u buni vetëm bëj për kamerën. Faleminderit, e pi juve. Përshëndes, respekt. Kalon Hajde, përshëndes, tong.